Përshëndetje të gjithëve. Atëherë në vijim të komunikimit edhe të përditësimit të informacionit edhe përcjelljes së informacionit që QQZ-ja disponon në dinamik edhe nga komunikimet me komisionerët edhe me pjesën tjetër të administratës së QQZ-s që ndjek procesin. Më lejoni të them që aktualisht flasim, nuk ka asnjë problematik, situata vijon të jetë e qetë. Edhe në ato pak qëndravotimi që kishte pezullime të përkohshme, tashmë procesi i votimit vazhdon dhe situata është më së e qetë. Sa i përket pjesëmarrjes, gjë që u sqarua edhe në daljen e komisionerit dhe besoj u reflektua edhe në ekranet tuaja përmes faqes së QQZ-s, aplikacioni vjen të jetë funksional. Komisionerët dhe operatorët kanë filluar të transmetojnë të dhënat jo vetëm për pjesën e përqindjes e pjesëmarrjes në votime, por edhe të ecurisë në qendrat e votimit, pasi ky aplikacion është kthyer në një platformë komunikimi tashmë që na mundson të kemi edhe një informacion të sa më të sakt lidhur me pjesëmarrjen në votime në orën 16:00, siç mund të vjetë re edhe në faqen zyrtare të QQZ-s, tashmë është diku te 38.04% dhe kjo përqindje e theksoj është e bazuar vetëm në informacionin që kanë përcjell 1.612 qendra votimi nga 5.199 që janë në total. E njëta mënyrë përcjellje rezultati të pjesëmarrjes, më falni, ka qenë edhe vitet e shkuara dhe do vijoj të jetë edhe tani. E rëndësishme është që procesi është i qetë, pa problematika dhe aktualisht që flasim edhe përqindja është disi më përcjellje një perceptim më afër normalës. Ju faleminderit.